Përshëndetje dashur ndjekës të rubrikës Nëna dhe Fëmia. Sot në takimin tonë të radhës me ginekologen Ariola Zeqillari do të bisedojmë për tremujorin e dytë dhe të tretë të shtatzanisë. Doktoresha, përshëndetje. Përshëndetje. Kur fillon tremujori i dytë dhe i tretë i shtatzanisë? Atëherë, tremujori i dytë sipas javë përfshihet nga java e 13 deri në javën e 28, ose më thjesht me muaj përfshi muajin e 4 të 56, ndërsa tremujori i tretë fillon nga java 28 deri në javën e 40, që quhet edhe termi fundi i shtatzanisë, ose thon ndryshe muaji 7, 8 edhe i 9. Këto janë dy tremujorët e fundit të shtatzanisë. Sigurisht ndryshe nga tremujori i parë, simptomat janë më të reduktuara, por si manifestohet shfaqja e tyre dhe cilat janë simptomat që duhet treguar kujdes? Atëherë, në tremujori i dytë i shtatzanisë, duhet thënë që nga pacientët referohet si dhe tremujori më i thjeshtë ose që kanë shijuar më tepër. Kjo për faktin se tremujori i parë në pjesa më e madhe e grave shtatzana, mbi 50%, përjetojnë përveç ndryshime fizike dhe psikologjike, kanë probleme të tilla si shamë të vjellat, nauzeat që i mundojnë shumë dhe fizikisht. Meqense këto simptoma qetësohen, kjo periudhë përjetohet një çik dhe më mirë dhe më qet tremujori i dytë. Ndërsa tremujori i tretë, meqense edhe bebi rritet shumë barku dhe simptomat e tjera që lidhen me këtë gjë, sigurisht që shtohen, është frika, ankthi drejt procesit që po afrohen procesit të lindjes dhe vetë procesi i lindjes. Pra kjo favorizon një çik tremujorin e dytë si tremujorin një çik më i këndshëm i shtatzanisë, në thonjza apo e themi këtë. Tani disa nga simptomat klinike të tremujorit të dytë është: e para, fillon të rritet barku, që bëhet më i dukshëm. Fillon dhe ndjen lëvizjet fetale nga nëna, që është dhe një kënaqësi më vete, që tha për nënat për herë të parë fillojnë javën 20, për nënat që e kanë për herë të dytë ose të tretë fillojnë më herët që nga java 16. Rritja e barkut nga ana tjetër shkakton dhe disa dhimbje, që janë dhimbje që perceptohen si dhimbje në fund të barkut, meqense rritet mitra ose dhe dhimbje të shpinës. Disa këshilla të vogla kur fillojnë këto dhimbje janë që nënat mund të bëjnë kompresa, të mbajnë të ngrohta, kompresat e fundit barku, ndonjëherë pozicioni i shtrirë mund të qetësoj anash, gjithmonë anash, apo masazhime të lehta të fundit shpinës. Kemi rritjen e gjoksit, se normalisht gjoksi në përgjigjet hormonale dhe tensionimit fillojnë dhe të mbushen dhe përgatitja për mbushjen me qumësht. Duhet përmendur që kemi shfaqje manifestime shenja të tilla siç janë striat, sidomos pas javës së 18. Ndryshimet në njollat e lëkurës, në fytyrë, po edhe tek pjesa e barkut që quhet linja nigra, bëhen shumë të ndjeshme gingivat e dhëmbëve dhe kemi gjakosje shpeshherë. Prandaj pacientët duhet të kenë kujdes që dhëmbët i lajmë me fusha të buta, t'i lajmë me kujdes dhe të bëjnë edhe kontrollet stomatologjike, që duhet thënë se shpesh e pyesin pacientët që a duhet të shkojë te stomatologu, a duhet të marr trajtime, duhet të shkojë dhe të marr trajtime te stomatologu. Disa shqetësime ose simptoma të tjera kemi entjen të duarve, entjen të këmbëve që vinë në këtë tremujor. Këto janë disa nga simptomat kryesore që janë në tremujorin e dytë. Këto simptoma duhet thënë që persistojnë dhe në tremujorin e tretë. Ndonjëherë janë një çik më të rënda, më të agravuara, për vetë faktin sepse edhe bebi është më i madh edhe pesha e nënës është më e madhe. Doja të përmendja pa e haruar që kemi ndonjëherë edhe krampet muskulare që fillojnë në tremujorin e dytë. Ndodhin zakonisht gjatë natës, mekanizmi sakt nuk është se dihet, por duhet marr suplemente me magnez. Nëna duhet fillojnë të marrin ato që kanë shqetësime, të fillojnë të fusin dhe suplemente me magnez. Magnezi përveç se merret çu si suplement si vitamin, mund të merret nga bizelet, mund të merret nga drithrat, mund të merret edhe nga ujërat, që duke pirë sa më shumë ujë hidratimi mund t'i ndihmojë nënat për të qetësuar këto simptoma. Pastaj simptoma të tjera sigurisht që janë edhe që perceptohen dhe më shumë janë urinimi i shpesht, infeksionet urinare, konstipacioni është një problem, që duke shtuar një çik dhe dietën e drithrave, ushtrimet dhe prap hidratimi shumë i rëndësishëm që t'i ndihmoj, është edhe ajo që quhet urthi, djegja, që vjen si pasojë një çik lëshimi të muskulaturës së lëmuar. Nëna duhet të evitojnë të hajnë porcione të vogla, të evitojnë ushqimet acide, ato të skuqura ose me shumë yndyrë. Mos të shtrihen më njëherë pasi të hanë ushqimin, ta mbaj pak kokën pak më të ngritur se niveli krahëror. Kto janë disa këshilla të thjeshta që mund t'i ndihmojnë për të kaluar këto simptoma. Dhe me këto themi që këto janë disa, kemi prek disa nga simptomat më kryesore të tremujorit të dytë që nuk janë shumë të ndryshme dhe nga ato të tremujorit të tretë.
Dokërisha po analizat dhe egzaminimet që duhet ndjekur në tremujorin e dytë dhe të tretë të shtatzanisë, cilat janë? Mjeku bon vlerëson peshën e nënës, vlerëson dhe tensionin arterial, llogaritet që një shtesë mesatare që femra duhet të shtojnë gjatë tremujorit të dytë, llogaritet diku tek 4 kg, 4.8 kg deri në 5, po varet nga literatura të ndryshme, ka që kanë edhe të dhëna të ndryshme. Shumë i rëndësishëm në këtë tremujor është ajo që quhet ekomorfologjike, që bëhet midis javës së 18 dhe 20. Ekoja morfologjike është skanimi më i detajuar që bëhet trupit të bebit, duke nisur që ka koka, të vlerësojnë strukturat, forma e kokës, strukturat të gjitha strukturat e trupit, kalojnë më pas te pjesa e trupit, vlerësojnë zemrat, si janë dhomzat, si janë valvulat, ndarja, maja e zemrës është orientuar majtas, vlerësojnë mushkërit, më pas kalojnë te pjesa e barkut, ku vlerësojnë diafragma që kemi ose jo defekte, prezenca e stomakut, e veshkave, vlerësojnë shtylla kurrizore në gjithë gjatësinë e saj, që nga qafa deri në sakun që themi ne për të parë deformacione apo defekte. Do vlerëson ekstremitetet, këmbët, duart, gishtërin, dhe më pas do vlerëson ato që ne themi anekse, si që janë placenta, kordoni umbilikal, sasia likidit dhe gjatësia qafës së mitrës. Në këtë tremujor, të rëndësishëm janë dhe vlerësimi i kurbës së glicemisë ose të diabetit që ne themi, dhe gjithashtu, në qoftë se gjatë ekzaminimit qoftë morfologjik zbulohen anomali gjenetike, në qoftë se ka pas ndryshime që nga tremujori i parë, bëhet ajo procedurë invazive që quhet amnioceneza. Që amnioceneza bën ekzaminimin kur ne kemi ndryshime për anomalitë kromozomike, për ndonjë infeksion fetal apo edhe për ndonjë determinim seksi kur dyshon që kemi problematika. Ndërsa në tremujorin e tretë, përveç peshës që vlerësohet dhe tensioni që është rutinë që duhet bërë vlerësimi nga mjeku ginekolog, ku pesha në tremujorin e tretë ka një rritje ose standard, ose ndonjëherë edhe gratë referojnë, sidomos muajin e fundit që mund të kenë dhe një rënje në pesh, që është normale, sepse ura pavarësisht se nuk ka rjedhje, fillojnë dhe paksohen dhe tremujorit e tretë dhe kjo reflektohet te pesha normalisht. Ose dhe pjesa urinimi, sepse koka e bebit që është puthitur, krijon shtypje më të madhe dhe urinimi është më i shpesh dhe kjo reflektohet dhe në humbje peshe. Në tremujorin e tretë, vlerësim shumë i rëndësishëm është që bëhet mirëqenia e bebit, lëvizjet fetale, që këto më shumë porosit edhe nga mjeku sepse nëna është ajo që i vlerëson më tepër. Lëvizjet fetale, lëvizjet e bebit, janë lëvizje që për hir të vërtetës në tremujorin e tretë fillojnë edhe ulen, sidomos 10 javët e fundit. Kështu që llogaritet që nga 90 lëvizje në 12 orë që mund të ndodhin deri në javën e 32, pra në muaj të 8, shkojnë deri në 40 lëvizje në javët e fundit të shtatzanisë. Nëna duhet të ketë parasysh që më pak se 10 lëvizje në 12 orë tregojnë që ky bebë po vuan, ka një vuajtje fetale dhe duhet paraqitet me urgjencë te mjeku që ta referoj një gjë të tillë. Gjithashtu në tremujorin e tretë, një rol shumë të madh merr dhe ekzaminimi vaginal për të parë qafën e mitrës, për të vlerësuar dhe dilatacionin e qafës së mitrës. Këto janë gjërat kryesore që bëhen gjatë vizitës, gjatë kontaktit që pacientet marrin me mjeku në tremujorin e dytë dhe në tremujorin e tretë. Po analizat, pjesa analizave? Analizat, siç e tham, janë analizat rutinë gjatë urinë sekrecion. Në tremujorin e dytë vlerësohet shumë e rëndësishme është glicemia, ndërsa në atë tretin që harova dhe ta përmend është në midis javës së 35 dhe të 37, ajo që është më specifike është vlerësimi streptokoku beta hemolitik në sekrecionet vaginale, që duhet ta bëj çdo bua shtatzan që është që ka të gjitha indikacionet për të ndjekur rrugën e lindjes normale, që duhet ta bëjë një analizë të tillë, që nëse është merret dhe mjekimi përkatës për t'u eliminuar ky bakter. Si zhvillohet fetusi në tremujorin e dytë dhe si vazhdon ecuria në tremujorin e tretë? Fetusi në tremujorin e dytë, të gjitha sistemet dhe organet janë të gjitha të mirë formuar dhe të pjekura. Edhe mushkërit janë të mirë formuara, por bebi akoma është i paaft në tremujorin e dytë të shtatzanisë që të marrë frymë të kryefrymarrjes vet. Kjo gjë zgjidhet në tremujorin e tretë, pas javës së 35, bebi është i aftë që të marrë frymë edhe vetë, sepse mushkërit kanë arritur dhe pjekjen e tyre maksimale. Në tremujorin e dytë të shtatzanisë, bebi fillon dhe kryen të gjitha llojet e lëvizjeve. Rotullohet, shkelmon, lëviz, gjithashtu hapet dhe mbyll sytë, rriten qerpikët, rriten vetullat, ka ciklin e vetë të gjumit edhe të zgjimit, të duart, janë me duart që formojnë të gishtat edhe gjurmët, e gishtave që janë shumë të rëndësishme, sigurisht janë të formuar thonjt, lëkura, vlen të theksohet që në tremujorin e dytë është e veshur nga një shtresë kremoze e bardhë që quhet vernix caseosa. Ndërkohë që në tremujorin e tretë
edhe mushkërit, siç i tham, janë të pjekura totalisht, truri ka zhvillimin më të madh dhe arrin deri aty sa rregullon dhe komplet temperaturën e vet trupore dhe të gjitha të pesa shisat janë pothuajse shumë mirë të formuara në fund të shtatzanisë të tremujorit të tretë. Dhe gjithashtu në tremujorin e tretë duhet përmendur që pjesa e kartilagos do vendosohet me kock midis muajit të 7 dhe të 8 dhe suplementet në kalcium, meqense fillon dhe formimi i kockës, duhet të merrni një çik ekstrave përveç suplementeve vitaminoze që mjeku i ka dhënë nënës, duhet të shtojë edhe pak kalcium. Në tremujorin e tretë kemi edhe procesin e lindjes, por cilat janë shenjat e lindjes? Shenjat e lindjes fillojnë zakonisht në javën e 36 përgjithsisht, ose më sakt ta përkufizoj edhe një herë. Ne themi që lindja ndodh në term një është java e 40, por pjesa më e madhe e lindjeve ndodh një javë përpara, në javën e 39. Vetëm rreth 30% e kalojnë këtë 40-shin ose termin që themi ne që mund të shkojnë te 41 dhe te 42 javshi. Disa nga shenjat që nëna ndjen dhe që ne kuptojmë që po i afrohemi lindjes janë që kemi rënien e barkut, populli thotë shkëputja, ne themi lehtësimi, ku koka e bebit fillon dhe vendoset futet në kanalin pelvik. Fillojnë kontraksionet që fillojnë sa bëjnë më të perceptueshme dhe më të dhimbshme. Kemi rënien e asaj që quhet tapa mukoide dhe ndonjëherë kemi dhe plasjen e ujrave. Në këto situata, nëna e kupton që është drejtia aktivitetit dhe sigurisht duhet të bjerë në kontakt me mjeku specialist që të përcaktojë dhe në çfarë faze jemi drejt kësaj rruge të lindjes. Tani, në këto kohë duhet thënë që gjithë nënat, sidomos nënat për herë të parë, sepse nënat për herë të dytë edhe nga eksperjenca e kanë informacionin, por duhet të marrë një informacion dhe duhet jenë të pregatitura për sa i përket procesit të lindjes, për atë që i pret. Dhe sot edhe në Shqipëri organizojnë ato që quhen kurset prenatale, që japin këtë informacion për nënat, po sigurisht ka dhe libra që janë shpjegime të thjeshta pikërisht për të kuptuar nga nënat e reja që do hyjnë këtë procesit të lindjes, edhe nga interneti kuptohet që ka një informacion shumë të bollshëm. Të dish procesin e lindjes, nëna të di etapat që janë që ndjek ky proces, të di kozgjatjen, të di dhimbjet, intensitetin e dhimbjes, dhe ajo çfarë pret është një gjë shumë e mirë, sepse nuk shkon drejt diçka e të panjohur. Dhe këtë proces deri diku arrin dhe janë më të përgatitura psikologjikisht që ta përballojnë sa më mirë që të jetë e mundur. Unë do mundohem të kap pak fare nga procesi i lindjes disa gjëra të thjeshta. Procesi i lindjes ka tre etapa, duke thënë thjesht. Është pjesa e dilatacionit, e hapjes së qafës së mitrës, është pjesa e ekskursionit të bebit, që fillon kur qafa e mitrës është në dilatacion komplet dhe derisa bebi del jashtë, dhe faza e tretë është faza e daljes së placentës ose të shtratit të bebit. Faza e parë e dilatacionit ose hapjes së qafës së mitrës kalon në dy faza vetë. Kemi fazën e parë që ne themi latente, që qafa shkon ka fillimi kontraksioneve dhe dhimbjeve deri në 3 cm dhe faza aktive që është nga 3 cm deri në dilatacion komplet 10 cm, pra kur qafa nuk preket më. Është llogaritur që zjerimi i qafës së mitrës tek gratë që janë nëna për herë të parë shkon diku tek 1.5 cm në orë, ndërsa tek gratë që janë sekondi parë, nëna për herë të dytë dhe më tepër diku tek më fal 1.5 është për gratë të cilat janë nëna për herë të dytë ose të tretë dhe 1.2 për gratë të cilat e kanë për herë të parë. Pra kjo fazë shkon diku nga 4 deri në 6 orë. Dhe intensiteti i kontraksioneve sa vjen edhe rritet dhe bëhet shumë i fortë, hyn te kontraksionet e forta që mund të shkojnë deri te 40 sekonda. Faza e dytë e ekspulsionit zgjat një mesatare rreth 50 minuta për nënat që janë për herë të parë dhe diku rreth 20 minuta për nënat, kjo është një mesatare për nënat që janë nëna për herë të dytë ose për tretë, se dhe këtu ka faktorë siç është forca shtytës e gruas, siç është intensiteti ose cilësia e intensitetit apo lëndët analgjezike që dhe mund të ketë përdorur nëna qetësuese. Ndërsa faza e tretë dalja e placentës, brenda 30 minuta placenta duhet që të dalë. Fjalë këto janë me pak fjalë dhe shumë përcitash dhe fazat kryesore të lindjes. Finalja e bukur është që në fund fare nëna takon atë që ka pritur kaj shumë që është bebi saj. Në fund të gjithë këtij kalvari buajtjesh, gjithçka harohet në momentin që merr në krah bebin e saj. Doktoresha, më qenë se jemi këtu, sa është gjatësia dhe pesha normale pasi bebi ka lindur? Atëherë në një mesatare, të themi një mesatare, bebi lindur zakonisht në fund në term duhet të ketë një gjatësi që varion nga 48 deri në 55 cm dhe pesha varion nga 2.7 kg deri në 4 kg. Mesatare se gjithmonë ka ndryshimet sipas bebit. Sa e vështirë është bërë ndjekja e shtatzanisë gjatë periudhës së Covidit dhe a duhet të vaksinohen gratë shtatzana? Tani kjo është një periudhë e re për të gjithë ne, megjithatë duke qenë që afërsisht po bëjmë po i afrohemi 2-3 vjeçarit, po fitoj edhe një farë eksperiencë në thonjza dhe në këtë kuadër.
kemi pasur grashtazana që e kanë kaluar Covidin. Për fat të mirë, ato pacientë që ne kemi pasur ka pas problematika të thjeshta dhe jo të ndërlikuara. Dhe edhe tek bebet, që është më e rëndësishme, nuk është se kemi patur problematika. Grashtazana gjatë kësaj periudhe do të bëjnë e para një herë që duhet të vaksinohen, dhe të gjitha guideline-at janë që duhet të vaksinohen, sepse vaksina nuk e kalon placentën dhe nga të gjitha studimet që janë bërë deri tani nuk rezulton që i shkakton as edhe një dëm bebit meqense nuk mund të kaloj. As edhe një beb nuk është parë që pas vaksinimit të ketë probleme me Covidin. Dhe as edhe një problem tjetër lidhur me vaksinën. Prandaj unë do të këshilloja të gjitha nënat, qoftë ato që janë shtatzan, qoftë ato që po tentojnë shtatzani, sepse me të drejtë, duke qenë që jemi dhe para një situatë të re, kanë shumë dilema, por që duhet të vaksinohen se është e mirë atë për to dhe për bebat e tyre. Duhet të kenë kujdes, përveç vaksinimit që duhet ta marrin si mas të parë, të evitojnë vendet, duke qenë se jemi prapë në një fazë aktive, të evitojnë vendet e populluara, të mbi populluara, kur futen në ambiente të mbylluara, të mbajmë patjetër maskën, nuk duhet ta heqim maskën. Doktoresha, mund të na jepni një paketë këshillash për gjitha nënat që janë në pritje të ëmbël? Tani unë do fokusohem pak te tremujori i tretë të përmend sa gjëra të vogla që shtatzana duhet të kenë kujdes më saktë. E parë, meqense edhe me kuadrin tash që edhe udhëtimet pavarësisht se këto kohë janë një çik më të reduktuara, por në Shqipëri shikojmë një tendencë që pacientet kanë një pjesë e mirë dëshirën që shkojnë lindin dhe jashtë, duhet të kenë parasysh që planifikimin e udhëtimit duhet ta bëjmë para javës së 36. Dhe mirë është që mos udhtojnë pas kësaj jave. Mos udhtojnë për vetë faktin sepse edhe kur të ndodhen para ndonjë të papriturë nuk mund të marrin ndihmën mjekësore që duhet në ato momente. Duhet më patjetër që gratë shtatzana duhet evitojnë në këtë tremujorin e tretë, sigurisht fjetë me barkë jo ose s'u lejon se edhe të duan të kanë të pamundur, po dhe fjetet me shpinë, meqense barku është i madh dhe pesha e fetusit është e konsiderueshme, mund të ndodhi shtypja e vazave e venave dhe mund të shkaktojë gjendje lipotimie të fikti. Kështu që duhet ta evitojnë gjithmonë, duhet të shtrihen anash dhe majtas. Gratë shtatzana duhet evitojnë banjat shumë të nxehta, saunat, vaskat, sepse shkaktojnë vazodilatacione të enëve, zjerim të enëve dhe mund të japin ato gjendje të fikti që bëjnë një rrezik më vete. Sigurisht, janë dhe këto masat e tyre duhet të ushqehen shëndetshëm, duke u fokusuar drejt gjërave të shëndetshme, frutat, perimet, drithrat, uji, të marrin ushqime të mirë gatuara, jo ushqime të gjalla, sepse dhe infeksionet i kanë janë më të prirura për të marrë dhe infeksione, që të kujdeshme për sa i përket pjesës së ushqimit, të mbajë veshje komode që mos t'i bezdisi. Dhe kjo është një gjë e rëndësishme që duhet ta kemi parasysh gratë shtatzana. Këto do jenë disa nga këshilla që unë do t'i thoja që të kishin parasysh. Dhe doja të përmendja edhe diçka tjetër që dhe informacioni që marrin nënat e reja nuk duhet të lidhet, sidomos tash ato që lindin për herë të parë, të lidhet fokusohet vetëm me procesin e lindjes dhe ta mendojnë që mbaron aty gjithë ky nëntëmujor. Por për sa kohë që janë gjashtë shtazanis dhe ka mundësi të marrë edhe një informacion për sa i përket dhe gjithdhënies, që është menjëherë faza etapa menjëherë pas lindjes, sepse fillojnë disa problematika dhe përballen përsëri me disa problematika të tjera të vështira që ndonjëherë nuk din të japin dhe zgjidhje, dhe të marrin edhe një çik informacion për atë që i përket gjatë vitit të parë që ato do kemë me bebin e tyre. Edhe këto janë gjëra shumë të rëndësishme për t'u bërë. Doktoresha, unë të falenderoj shumë se me gjithë intervista tona, ciklin që kemi bërë, kemi ardhur në ndihmë gjitha nënave të reja që janë në pritje të ëmbël. Unë falenderoj dhe unë juve, shpresoj që të kemi ndihmuar deri diku. Faleminderit. Faleminderit. Sot ishim me ginekologen Ariola Zeqillari, me cilën biseduam për tremujorin e dytë dhe të tretë të shtatzanisë, cilat ishin simptomat, cilat duhet të jenë analizat dhe ekzaminimet që duhen ndjekur, dhe sigurisht sa të vështirë kanë nënat e reja për të pasur një shtatzani gjatë periudhës së Covidit.